mi mbromat, përshëndes. Tashmë duket se është më i qartë draft statuti për asociacionin, nëse do ndaleshim tek pikat kryesore, por gjithashtu nëse është në përputhje me kushtetutën e Kosovës apo jo, mund ta themi diçka të tillë? Po, Elir, është vërtet, ne kemi arritur të sigurojmë tashmë edhe draft statutin zyrtar të Bashkimit Evropian sa i përket asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili si dokument dje dhe sot, nëse zgaboj, i është dërguar edhe partive opozitare për ta pasur në posedim dhe për ta lexuar, analizuar e komentuar. Dhe ne kemi pasur mundësi që ta kemi edhe ne atë dokument tashmë, është dokumenti zyrtar original në gjuhën angleze, i cili është, të them drejtën, është një gjuhë goxha e rëndë juridike që nuk është aq e lehtë ndoshta të komentohet për një periudhë të shkurt, por unë do të mundohem maksimalisht që të cilë paka shumë ato që kam arritur t'i shoh, t'i lexoj pra nga ky dokument. Edhe po ashtu do të cilë paka shumë edhe pikpamjet e profesionizme. Në këtë rast unë kam konsultuar ish kreu në gjykatës kushtetuese të Kosovës, profesorën Verasoni, sa i përket asaj se ku e sheh ai ndoshta rrezikun e këtij dokumenti, cilin tashmë e ka parë edhe ai, dhe normalisht do të sjell pak a shumë edhe pikpamjet e tij në aspektin profesional, çfarë ai sheh. Do të mundohen paktën maksimalisht, por kërkoj falje nga shikues se duhet patjetër ta konsultoj gjatë gjithë kohës dokumentin, sepse është në anglisht dhe është goxha i gjatë. Ajo çfarë mund të themi fillimisht është se në këtë dokument normalisht e përmendet se është hartuar dhe respekton teritorin, integritetin, sovranitetin e Kosovës si shtet. I referohet gjithkohës që në pajtueshmëri ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë, por pastaj normalisht që ka edhe elemente tjera që deri diku janë vënë në dyshim nga profesionistët se do të jenë të mira apo të këqija apo dhe të dëmshme për funksionimin e shtetit Kosovës. Normalisht se Ilir nuk mund të themi tash nëse është sipas kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës, edhe pse kjo është thënë edhe nga vetë hartuesit, edhe nga përfaqësuesit e Shteteve Bashkuara të Amerikës, por edhe nga vetë kryeministri, i cili gjatë raportimit në Kuvendin e Kosovës tha se është respektuar shkronja e kushtetutës së Republikës së Kosovës, por megjithatë kjo i mbetet gjykatës kushtetuese që ta jap fjalën e fundit sa i përket asaj nëse ky dokument me të vërtetë është sipas asaj çfarë parashë sipas kushtetutës së Kosovës, por edhe ligjeve që paka shumë kanë të bëjnë me këtë fushë që i bie më shumë ligjeve për vetë qeverisje lokale. Normalisht në asociacion në këtë draft status parashihet paka shumë mënyra se si do të themelohet, çfarë kompetenca ose detyra do të ketë kjo asociacion, kush do të jetë pjesë e këtij asociacioni, cilat do të jenë po them ato organet drejtuese, duke fillu nga kryetari, pastaj parlamenti, bordi. Ajo çfarë parashihet këtu normalisht ka të bëjë edhe me organizimin e komunave ku jetojnë shumica serbe, dhe normalisht gjatë gjithë kohës i referohet vetëm pakicës serbe, pra komunitetit serb. Po, Kosovë, përsa i përket komunave me shumicë serbe, ka diçka të re? Pra, nga ajo që ne dinim deri më tani përsa i përket organizimit të këtyre komunave? Po, do të mundohemi lirë të cilë 2-3 pika, ndoshta që mund, ose të pak të në që edhe mu më ranë në sy pak më shumë. Ka të bëj me organizimin e arsimit, shëndetësis, po edhe qështjive të tjera komunale, sidomos. Në këtë dokument thuhet se, sidomos arsimi dhe shëndetësia, do të kenë një statut si kur t'jenë institucione private në qytetin e Kosovës. Pra, do të lëshojnë diploma double, do më thonë të dy fishta, që do të duhet njëhen edhe në Serbi edhe në Kosovë, pra do të jetë një farë mekanizmi që do të ketë statutin po them, arsimit privat, shëndetësisë private, pavarësisht se do ta ketë të drejtën të shfrytëzojë të azam gjitha resurset publike në këto komuna ku jetojnë shumicë serbe. Në këtë rast edhe spitalet apo ambulantat apo shkollat. Megjithatë, kjo mbetet shihet si sepse ne të thuhet se ky organizim i këtij arsimi dhe kësaj shëndetësie në formë të statutit si institucione private nuk ndërhyjnë në asnjë moment tek ato publike, por nëse kemi parasysh pak a shumë faktin se bëhet fjalë për komunat ku janë shumicë serbe, atëherë nuk mbetet shumë çka publike në këtë rast, sepse janë shumica rasteve janë shumë pak
komunitete tjera që jetojnë në këto komuna. Mitrovica Veriut, si pas draft statutit, do tjetë qendra e asociacionit, pra komuna ku do të jetë i vendosur edhe institucioni kryesor, apo organet drejtuese të këti asociacioni. Pashtu flet për mundësine bashkëpunimit me Serbin, pra për mes mbështetjes financiare. Me gjithë të thuët se një pjesë e këtyre e kësaj mbështetje financiare do t'i nënshtrohet pra mbikëqyrjes e auditimit, auditorve. Pjesë tjetër, kush do ta bëjë auditimin në Kosovë? Nuk e di, a specifikohet atje? Tani, në bazë të asaj çfarë thuhet këtu, Ilir, të pjesa e bashkëpunimit me Serbinë, çdo pajisje apo mall tjetër importuar në Kosovë, duke përdorur asociacionin, do të jetë në përputhje me kërkesat tjera, do të jetë mbikëqyrur, do të nënshtrohet pra mbikëqyrjes dhe auditimit të auditorëve qendror sipas statutit dhe ligjeve në fuqi. Që i bie në një farë fore mund të ketë auditor edhe brenda vetë organizimit të asociacionit, por edhe sipas ligjeve në fuqi që i bie sipas ligjeve të Kosovës. Por sa fuqi do të kenë ligjet e Kosovës të mbetet të shijet, sepse tani ka edhe një pjesë ku normalisht sa i përket vendosjes e drejtorëve të policisë në komunat veriore, sidomos kryetarët e këtyre komunave që do të jenë edhe anëtarë të parlamentit dhe pjesë e asociacionit, kanë të drejtë, pra do të dërgojnë emrat e njerëzve që do të drejtojnë stacionet policore në këto komuna. Ka shumë çka, Ilir, që ndoshta prapë them në një gjuhë juridike shpesh është pak problem të po gëzon, sigurisht juridike edhe teknike do duhet kohë për ta shqyrtuar. Po unë doja do të pyesja, the pak më parë se je konsultuar me profesionist, me jurist, cilët kanë qenë komendet e tyre në lidhje me të? Tani, unë do i referohem pak më shumë asaj çfarë kam arritur të komunikoj pak të në këtë kohë shkurt që kur patë mundësi ta kemi në dorë asociacionin dhe të flas pak me profesorin Enver Hasani, i cili dikur ka qenë kryetari i gjykatës kushtetuese të Kosovës. Normalisht për profesorin Hasani ato që pak a shumë më së shumti ka është shqetësim për të është